Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në Vlogmas 9. Tetën e bërëm pushim, nuk filmova fare dhe nuk hodha për Vlogmasin 8. Por gjithsesi do vazhdojmë në Vlogmaset e tjerë, sepse kisha shumë të nevojshme që mos të filmoja. Për arsye se dje në mëngjes u çova shumë herët edhe i ka bërë analizat e diabetit. Ishte analiza e diabetit që duhet ta bëja tani në këtë muaj. Edhe më morën shumë gjak. Më morën shumë gjak edhe isha do me dhe në këputur. Nuk kisha më fuqi për asë një loj gjëje. Edhe nuk e di për mua, kur më marrin shumë gjak, unë bëhem kështu. Nuk kam shumë fuqi që të rinë në këmë. Edhe kam marrë në shpi, më ka kap edhe gripi. Pak unë, jam pak si e blokuar. Edhe erdha në shpi edhe kam thjetur gjumë, do me dhe në gjithë drekën. Kam qënë e gjumë, nuk kam bërë asë një loj gjëje tjetër. Ishtë fjeta edhe pastaj në jam zhuar në pas dite, kam qëndruar prap, nuk kisha fuqi të qohesha në këmbë. Plus dhe nga gripi, po plus edhe nga pjesa që ju thash nga analizës, që më morën goxha gjak, edhe nuk e shumë fuqi, plus tani jam edhe 7 zanë. Dhe më përpara më ka ndodhë këshu, po tani kur jam edhe 7 zanë është prap më ndryshe. Edhe këshu tani po pim një kafe me burin, sepse kemi pushim sot. Edhe po pim një kafe të dy bashk, edhe nuk e di se çfarë do bëjmë, por në shtëpi do jemi. Nuk është se do bëjmë ndonjë gjë interesante, do dalim apo jo. Do rrim në shtëpi. Unë jam edhe pa terezi me grip, natën nuk kam vjet edhe aq mirë. Edhe sot janë të gjitha gjërat pushim, sepse është prap festë, sepse këtu ka vetëm festa. Nuk e di domethënë se sa festa bëhen në këtë vend. Edhe janë të gjitha gjërat e mbyllura. Edhe nuk kemi dhe asgjë në shtëpi. Donim të blenim pak ujë, se s'kemi ujë. Edhe disa gjërat e tjera që na mungojnë për shtëpi, jo ca verdura, ca fruta, gjëra kështu. Edhe duam të blejmë online, do shikojmë që të blejmë online në supermarket, sepse ka disa të hapura. Carrefour-i nuk është i hapur, po ka disa të tjerë. Edhe do shkojmë që të blejmë në një gjë bazike që na duhet që të gatë. Njerëz, këtu kemi supermarketin ton, i kemi porositur të gjitha gjërat nga telefoni, se unë isha pa terezi dhe nuk do të dilim, të blenim gjë, plus edhe Aleksi për tonte edhe... Sot edhe dje në Barcelonë ka qenë super ftoht, nuk e di do me thënë, super, super ftoht. Edhe kemi ndes kondicionerin që në mëngjes për jemi quar. Wow, sa na i kanë vendosë qumshti. Shumë i madhë, 1.5 litra. Atje porosita normal, ose kemi porosit në gabim. Hajti jetë se më duhet gjumështi. U lëngje frutash. Ka marrë Aleksi këta, nuk e ditu me thëmë. Një është me karot me portokale, kurse kjo është vetëm me portokale. Qep. Se më dikësha pa qepërsh. Karota. Si të buri tim gjërat e më dhaja që mos të levizim shumë. Ka marrë ferin e ka marrë dhe ferin e madhë shumë. Më një thasht një të vogë, një ka marrë të madhë. Një kështu shampo trupi për Aleksin. Mora një cif për të larë, të ba një guzhin, ku do. Êshtë i mirë këtë cifi, më pëlqenë. Qëshu që e gjeta njërë. Morëm edhe letrën e guzhinës. Tu kemi një shveps ate të vogla. Mora pak spinaqë, për pak si kanë fut të spinaqë e shtu. Pak spinaqë të kemi. Nga këto letrat që mua më duen që të mund që pastroj me këto. Banje ku do. Bacon. Natural, oke. Kost grek. Kështu natural. Mora ca bez. Tu kemi dja grana të drejt. Tu makarona. Tu kemi feta. Mora me një dja këta qka valë këshu që është i prerë në feta. Dhe një pana. Një buk integrale. Të tost. Një ruffles me krip
edhe 2 miell. Ti kemi me Coca-Cola. Bolognese, pesto genovese, prap dhe një bolognese tjetër, spaghetti, penne, pull, fileto pulle, bacon, ton peshku. Njërëz u lava u bëra njeri, bëra të gjitha punën, fshiva, lava, banja, çdo lloj gjëje, por nuk ju filmova gjë se që si ju tregoj gjithmonë punë shtëpie, sikur nuk i dini ju t'i bëni. Edhe i pastrova të gjitha dhe thash të ri rahat më vonë. Jam pastër. Edhe kuzhinën e kam pastruar tani sepse bënëm për të ngrënë edhe normal që u bë pak kështu pis. Edhe erdha këti nga dhoma të përdor një qik skin care-in. Tani ishë mbas ditë e dikora 4-5 kështu, 5 nuk e të sërës ora. Edhe të bëjmë pak skin care me qëse u lava tani. Më bien flokët, nuk e keni ide se sa më bien flokët. Më bien flokët në një mënyrë që nuk e dito me thënë. Nuk më ranë një periudhë kohë, më qetësuan, tani më filluan prapë ka një ca ditë që më filluan prapë për shumë. Edhe do t'i bëj gërsheta një që të lahem. Do lahem, do t'i bëj dy gërsheta. Edhe t'i mbaj ashtu të lidhura gërshet, se ndryshe unë e bëj gjithë shtëpin me qime. Edhe plus që unë flokët i kam të zeza edhe duket, qëto loj gjyje duket. Më mirë do t'i bëj kështu t'i kap, se nuk mund t'i duroj më flokët e mija në top. Pak kështu serumin, këtë serumin e Stella Audrit. Në përse e vendosh rënat këtë. Kjo është edhe drejtë fundit. Mendosa pak si shumë, po hajse. Mirë në bënë. Edhe kështu njerëz, dje do doja shumë të filmoja dhe dje dhe të kishim një vlog të datës 8, sepse tani jemi te 9-a, se 8-a nuk u filmoa edhe nuk do që ta bëj kështu që të bëj tetën, pastaj të filloj të jem si mbrapa, dua që të ecë, domethënë një ritëm me ditën. Edhe po isha shumë keq, nuk mund të bëja vlog. Çka t'ju tregoja? Ju tregoja që unë isha gjithë ditën shtrirë, edhe nuk mund as të çohesh, as të bëj asnjë lloj gjëje. Edhe kështu që thash për mirë nuk do bëj, edhe do ta vazhdojmë ditën tjetër, sepse kur nuk mundesh, nuk mundesh. Plus që unë tani jam edhe shtatzan, është pak me vështirë për mua, çdo ditë edhe vështirësohet, normale, bebi rritet, barku rritet, problemet fillojnë, kështu që është normale që në i ditë apo i mbushim. Një hidratues të nga CeraVe, këtë ju kam thënë që është hidratues i lirë, sepse më keni pyetur shumë për këto gjërat e lira, që t'ju jap ide për këto produktet e lira, se çfarë të marim. Edhe CeraVe është shumë i mirë si produkt i lirë që është, shumë i mirë. Do përdor edhe këtë, do përdor edhe këtë që më kërën të advent kalendari. Është parfum, si parfum trupi, flokësh, është gëgja i mirë. Kjo a vlen të marrë, është edhe në sajzin e madhë. Te ura më duket se bënde kjo të mini sajzit kështu, me kremin edhe me gjelin e dushit më duket. Tani do
Rimpat, relaxohemi se në mëngjes kur quam pikëm kafe me Alexin, kishte hedhur edhe herë si video, edhe herë si ti kishte dalë, nuk e di e ndishtni apo jo, por ne ndjekim si familje. Unë, Claudia, Alexi, ti gjithë e ndjekim, se nga pëlqen, nuk e di, është njëri shumë i thjeshtë, shumë i mirë, edhe e shofim. Edhe kishte hedhur dhe i kishte dalë viza për në Gjermani dhe shumë jam gëzuar, sepse dikur isha dhe unë që prisja të vija në Spanjë, plus që kur kam qenë e fejuar, Alexi ka qenë në Gjermani dhe unë kam qenë prapë në distancë, dhe me Alexi kemi patur shumë distancë në lidhje, shumë pak kemi jetuar bashkë, të me thënë këtë periudhë po jetojmë shumë bashkë, se kemi qenë shumë distancë si lidhje. Edhe i kuptoj shumë mirë njerëzit që janë në distancë, edhe di se çdo të thotë i jesh, domethënë kaq larg, që ti jesh kaq larg. Kështu do vete tani edhe të hedhë në një lëng frutash edhe të shikojmë pak videon. Këtu na bëri darkën edhe buri, po unë bëra një vezë me pak djath edhe domate, kurse kjo është pjata e Alexit. Pjata ime, pjata e Alexit, me të ka shumë ndryshim. Se kosi në ka vënë këtu, nuk e di unë dhe të hapo, po jetë sepse unë, nuk ishte sa ushqim, po më fryet së të maku shumë shpejt. Dhe ujë më të këshu? Ujë. Të ma bushe, more gota. Njerës dhe mbajta atësa ko që kur hap bukë, të me thënë, më vjen uri, e hap gjithë dhe gjë, nuk përse kam nazë e këshu, po nuk e di pse më fryet stomaku shumë shpejt. Nuk e di, ndodhë edhe juve këshu, kush është atë zanë, se dhe nuk e di, më fryet për stomaku shumë, sa të hap diçka, ngopem shpejt, të me thënë. Edhe më vonë më vjen prapë uri, sepse thjesht më rrisë të maku shumë i fryrë edhe më bëhet një si gungë, këto nuk e di. Ndo shta është edhe nga bebi, sepse gjëra tani organet mblidhen tani, nuk është se janë si më përpara. Unë do ha këtë vezë, unë do ha vetëm vezën, këtë vezën sy, kjo është këtu, edhe pak bukë, kaq, nuk të ja këto të tjera, të ishte ja Aleksi. Dizë si, ndo shta dhe ja. Tani nga bëftë të mirë. Dhe hëngrëm darkën edhe është pak erësirë tani këtu sepse jam vetëm me ambazhurin edhe lava dhe pak ato enat që bërëm dy gota, dy pjata kështu. Se nesër kam editim, duhet të filmoj prapë nesër ditën tjetër, kështu që më mirë t'i heq edhe nesër t'i jem rrallë se sot i kam bërë gjitha punët edhe duhet t'i kem në rregull. Erdi fund i videos dhe çfarë bëjmë ne? Hapim advent kalendarin. Kjo është momenti më i bukur se marrim dhurata dhe sot kemi për të marrë dy dhurata. Sepse unë datën 8 nuk e kam hapur as 9-ën, që është sot. Edhe kështu që do t'i hapim në të dieshme edhe të sotshme. Edhe le t'i hapim. Kemi 8-ën këtu. Besoj se shikoni 8-ën. Çfarë është 8-ën? Një parfum. Nuk ka kështu. Nuk ka emër. Nuk ka në një firmë, në një gjë. O, me thot. Ska në një firmë të ndonjë njërës. Të mire ka. Pas si dhe... Si ata parfumet e dikurshme. Që kemi patur. Me mbushje, si ato parfumet me mbushje. Nuk është e keqe, po të gjitha këto, s'ka që se i merë mami tim, parfumdoj dhe mami këto. Tjetër kemi edhe nëntën. Si s'na dole një gjë kozmetike, një gjë... Një buskuq, një lip gloss, një dy qka. Nënta është këtumë. Me Sauda. Është kjo, me Sauda, unë së kam parë, unë së kam dita njërë këtë firmë, nuk e di për juve e dini apo jo, edhe
Qa është kjo? Lashë, sot. Duke se është për qërpik. Ha, një rimel. Nga dhe rimeli. Një rimeli vogël. Lezeqëm. I vogël, i praktik. Mund ta marrësh me vete, kur të ikësh në ndonjë udhëtim, në një gjë të shkurtër, kështu që do të marrësh gjëra. Që unë në fakt, do bëjnamin unë udhëtim. Kjo ishte dhe rimeli. Këto ishin edhe dhuratat që më ranë sot tek advent kalendari, një parfum dhe një kështu. Parfumi nuk është se do ta vendos, nuk do të ta përdor. Kjo ishte videoja për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nuk është se kemi bërë ndonjë gjë kushtet disa çast, sepse kemi qenë edhe pa terezi, pak sëmur. Si që ju thash, edhe nesër kemi një video të re, shihemi nesër.